Jo, përshëndetje për këtë, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur te videori. Jeni këtu prapë me Dardin e sot për sëri me një review, më me thonë tjetër. Zakonisht ja kemi nisë të bo me kirre, po tash dojmë e vazhdu me diçka tjetër, kështu që për prezentoj edhe me kamerën tonë 3. Dhe më thonë e këmë pate gafi e ndjeni youtuberin shqiptar. Më ka pëlqy kamera tina edhe thash pse mos me pas edhe në kur dhe jem të vot njëtjen sen. Sot kom ju prezentu me një telefon që besoj që shumicës prej juve që dënim janë njës me live stream ose për krejt juve që e di se për momentin vetëm PUBG-a është në Kosovë. Dhe më thonë, kjo është një telefon që juve që luni lojra në telefon është me një fjallë, për thamë kështë dhe adin, ka paku i telefonat. Ju prezentoj me një ndër telefonat më të fuqishëm në botë sa i përket gamingut, veç mundi me paku. Kjo është telefoni Red Magic. Red Magic që e kom prezent tashë në këtu për momentin është Red Magic 6.3. Tash kemi me hap kutin, kemi po për afërsisht që ka mrena, dhe më thonë, edhe kemi kalzu performancat e këti, që ka mundet me bo kjo telefon. Këtë mirë që me hap i paketin e telefonit, slowly këtë dalë e këshim krejt që ka mrena në to. Këtë mirë që kemi, dhe më thonë, edhe një liber, gjo që këto liber nësi kemi rezuas në shkull. Po, këshim që ka mrena njëra. Nuk e di, i dojmë onash për momentin, e kemi Red Magic, dhe më thonë një spigon këtë pravërsirës që ka këtë telefon, kamera sa megapixel që është me përdorë këtë telefon, e tjerë, këto që i këqyme dhe një vazhdimësi kemi e po, këtë dhe më thonë këtë dhe Libra, këtë prezentoj edhe me telefonin Red Magicun. Masi që e këshyre me telefonin dhe më thonë që është doket, na po vazhdojmë e këshyre që ka halon mrenat e paketimi i kësajna. Këtu mrena në pakete kemi edhe një mbrojtëse për telefon, që është shumë e nevojshme, dhe më thonë të mbronë telefoni më smu grit e shumë sen e tjera. Besoj se se cili për ju e në për telefona e ka këto, është shumë një sen shumë i mirë, ja vlenë me pas këto. Tjetër që ka këtu e kemi edhe kablën për me mush. Dhe më thonë kemi edhe kabel, një USB kabel që është, që dhe më thonë ka edhe këtë farë portin e që qëtojnë. Nuk ka dhe me bësë fokusi. E kemi edhe që të senën tjetër që na vynë për me lidhë me dëgjuse. Ti morëm edhe dëgjuse të të bëjmë një farë testi edhe këto është dhe më thonë mrena mask telefonit edhe unë i me përdorë për lojra ose për muzikë ose për senë tjera. E kemi edhe adapterin dhe më thonë edhe këtë pjesën e fundit që e kemi mrena këtu. Kjo është edhe adapteri. Tash një nga kam jetë me i me kontrolu, dhe më thonë një akshu specifika telefonit, me këshu që ka mrena telefonit, me këshu shfar kamere, ka qfar rememurje, ka se ka shpejtësin e procesorit, se ka storage-in, sa herce e ka monitorin që është një përsenë matë forta dhe ishtë tash që ka ndodhë me këtë farloj Red Magicun. Nuk është i vetë me Red Magic, dhe më thonë ka halosri e tjera që në dhe matë forta se kë. Po, kë telefon për juve që luni lojna, është kulmi, kështu që ju kësha provozu krejtve nëse dëni me lujt lojna PUBG, a qenë të lojnë të tjera, kë është dhe më thonë telefoni adekuat. Po nese po unë përku nese me njëherë po vazhdojmë, jo e keni po unë e këmë bo me kod që shini të po një 2-3, 4-5, 6. Tashti, unë e fillimisht du me him ju të regu juve paka shumë dhe më thonë rrëth hercave të këti telefonit. Hercave të këti telefonit fillojnë prej 60, e keni 90, e keni 120, e keni 144 herc. As, unë e monitorin që kom dhe më thonë BenQ që i thunë, e kom 144 herc, dhe më thonë këtë telefon është 144. E tash logaritme që iPhone-i e ka 60 herc, është dollë, edhe një telefon Asusi normal, Asusi plus edhe Samsungu që e dini që është kjo 20 që nuk e di, aje ka 120 Hz, kjo e ka 144 Hz. Në është ta një video kjo nuk kam u po, për shkak se është e të rekordu me 60
herca, po telefoni është 144. Edhe pak na kemi këqyer me lutë edhe PUBG, po fillimisht para se me lutë PUBG kemi shku me këqyer edhe specat e telefonit, çfarë ka kë. E ka një procesor, CPU-në ka Snapdragon 888, 8 GB RAM, ka 128 GB, do më thonë kapaciteti telefonit. Këtë telefon, jo mundi me përdor edhe në jetën private, do më thonë mundi me përdor për Snapchat, mundi me përdor për Instagram, mundi me përdor për Facebook edhe për krejt këtu, për këtë rrjetet sociale që është, do më thonë, kë funksionon. Sa i përket kamerës, këtë telefon e ka një kamerë shumë të fortë, e ka një kamerë 64 megapiksel. Unë do më thonë, kom jaqit juve edhe do foto qush qetë këtë telefon, do më thonë, me 64 megapiksel kamerë. Neve që nga ka metë është me këqyr edhe kualitetin e videove që mu i më shku deri në YouTube, ku unë me po edhe Darding, do që e ka qitë edhe videon e rej, për këtë juve që se keni po, mu i me hekëshu edhe këtë videon e fundit, po që mu i me po edhe kualitetin, e ka 1080. Hajde, një, dy, tre. Ekstrem kualitet ka, mos harroni me apo subscribe këtina. Sa në tjera që nuk i ceka për këtë telefon, dhe më thonë, janë edhe do pulla që ku i keni këtu, do pulla ekstra janë qështu. Një e keni këtu, një e keni këtu. Ka shumë pulla, këtë telefon është ma shumë për game, dhe më thonë për gaming. Edhe një sen tjetër që du me cek, është për këtë juve që dëshironi me janis me bu live stream, ose dëni me bleni kompjuter për me bu live stream me Elgato me sene, unë e ju kësha përbuzu me morë këtë telefon. Për shkak se është ekstrem i mirë edhe e ka një kualitet ekstrem të fortë. Këtë sen mundi me po edhe të jetë miri, dhe më thonë të në trovo, veç e lupë një, unë e kësë jetë mirë dhe aty mundi me gjithë, dhe më thonë, kualitetin e iPhone-it që ka lujtë me iPhone-i më dhejtë, edhe kualitetin e këti telefoni, dhe më thonë, mundi me po dalimet. Qyshe që e ka pëlshujme dhe lojën e PUBG-ut, edhe po këshim për sa hapet. Nuk e di ja u hapë shpejt, nuk e di që është hapet standard, dhe më thonë me telefon me iPhone, edhe shkujmë e lujmë një loj. Ju kalzova njerë, video është e inqizume me 60 Hz, e loja i ka për momentin duket 90, plus e monitori i ose ekrani është 144. Qekoj keni edhe lojen, që është duket. Ju e dini që në telefon nuk di me lujtë dhe qëfar se ti nga kokë. Po jeni të evrej, dhe më thonë edhe ekstrem, nuk ka këtë pikë dyshimi që mundet me pas lagës në SM. Gjithashtu edhe për fund, ju kësha thonë, më sërën me kliku linkin edhe ndoqit me bo follow një Kastravec, e keni në Instagram, se këm bo Instagram i share kur, do këtë një dube, po qëtu mundi me gjithë që të farë Kastravecin, Dardi underline Husaj, mundi me ishë aty mi abo në i follow, edhe ju e dini. Kështu që ju përshëndes, kalofshit mirë edhe shpesoj që ju ka pëlqyer ky review, besoj që ka marrë hala ma shumë kësin e loj video normalit dhe me kualitet sa ma t'lartë vetëm për juve. Kështu që mësë harrojnë me bo subscribe, një koment, një like edhe shifim kismet me video nësë dhe atëherë. Peace out, tuk tuk.